Me lajme të më gjërësisht, unë jam Greta Topiana. Deri në 24 maj, ku vendi duhet të ketë nisur proceduren për zgjedhjen e presidentit të ri, Partia Socialiste shprehet se ka votat për ta zgjedhur edhe vetë kreun e shtetit. Ndërsa deputet nga grupimet në Partinë Demokratike, thonë se do të futen e negociata nëse u jepet e drejta e propozimit. Ka edhe disa java fat që në parlament të hapet procedura për zgjedhjen e presidentit të ri. Pas mbledhjes së asambles, krye socialisti Rama ishte shumë i qartë në vendimin që do të ndërmar Partia Socialiste për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit. Ka një skuadër të mandatuar nga kryesia Partia Socialiste për të hapur një kanal komunikimi me forca, grupe, individ në Parlamentin e Shqipërisë që përfaqësojnë anën tjetër. Në ndërkohë, kemi hapur një proces të brendshëm pasi është hera e parë që Partia Socialiste i ka votat për të zgjedhur presidentin dhe nuk varet nga votat të tjerëve. Kështu që dhe përgjegjësia është e jashtëzakonshme. Në një kohë që majoranca socialiste është e qartë në synimet e saj, Partia Demokratike ende nuk ka një vendim të unifikuar për këtë çështje. Ervin Saljani shprehet se diskutimi për presidentin është i nxitur qëllimisht nga majoranca dhe se PD duhet që fillimisht të mbledh grupin parlamentar që të jetë unifikuar në këtë proces negociatash. Ne do të mblidhemi si grup parlamentar dhe grupi parlamentar do të përcaktoj që ndërimin e Partisë Demokratike duke diskutuar dhe duke përfshirë dhe mendimet të ndryshme që mund të ketë dhe vendimarja me shumicë votash, siç ndodh në grupet parlamentare, do të përcaktoj për këtë çështje. Unë nuk shoh që ka një vullnet nga ana e Partisë Socialiste për të pasur një president konsensual, shoh një show dhe element propagandistik. Ndërsa deputeti Luciano Boci thotë se Partia Demokratike nuk mund të përfshihet në konsultime nëse nuk i jepet e drejta e propozimit të kandidatit për president. E ka drejtën Komisioni i Rithemelimit, ai në momentin e konsultimeve, hapjes konsultave, kur e drejta propozuese i jepet opozitës, autorizon grupin parlamentar i cili të ketë një vendimarrje. Dhe grupin pas përcakton edhe ai negociatorët me vendimarrje nga ana e tij. Çdo emër që propozohet nga Rama, tash i themi nëse vjen edhe një emër nuk e di sa jo toksor, ne nuk votojmë. Kushtetuta e parashikon që deri në 24 maj duhet të ketë nisur procesi i diskutimeve parlamentare për zgjedhjen e presidentit të ri.